guten Tag, me kë flas? Po, po më shkon, po më shkon goja gjermanisht, se gjithë gjermani këtu të fol. A po, a? A beson zotin, a beson zotin si kur e grahi autobusit, a di se voziti autobusat ka. Mm -hmm. Ku, flas me shqiptar, kur vjen një gjerman, ja nisi shqip flas. Me to. Të kundërtën. Të kundërtën. Apo ja ndalë të sa në njëherë televizor, pastaj flasim. Televizor ta? Po të lutem. Që vallahi. A po, faleminderit shumë. Nuk ja ndale. Mirë, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak në zero, në zero. Si pritën mërgimtarët në Kosovë? Po, më trego. Vallahi para do vjetë shumë na pritën mirë, për si që tash, dhe na u kanë largu? Kush është fajtori? A? Kush është fajtori? Fajtori është kojta. Kush? Kojta. Kojta. Lakmia. Kur... Ah. ah. Lakmia. Ah, okej, okej, interesi. Mirë. Interesi, qa, ha, qa është? Po pse kush ata interes, jo. Po qyre nuk kur kur të du dikan për interes ai kurgjë s'është. Po. Mirë po, na më kanë largu, aja po shihet me sy. Qa ashtu, te leku. Problemi qëndron vetëm tek leku. Eh, po te leku, tjetër kënë jo. Po mirë dhe nuk është që i kam bo shumë renet mirë këtu në Kosovë që mos m'ju dash prap. Qyre, ai ka njerëz mirë hala, veç pesho, do, do, do. Ty qysh po të presi kur po vje këto shumë mirë, pa respekt, mirë sa me thonë, qysh të lëpsh. Përpara ma mirë më ka prit për qëtash jo. Që tash, që tash është problemi si përpara ka qenë lufta, ka qenë shkatrimi, jo, po. jo ndihma, jo diçka, jo ne, ja, ne. E që tash po punojnë gjinja, mos po kanë edhe kohë, më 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 orë me nejtë asë. Çka po të pengon ma së shumti kur po vje këto edhe nuk po e ki... A di çka më pengon ma së shumti? Po. Po të kallzoj drejt. Ankesa atyne. Po çfarë ankesa ka? Jo atje ma mirë, jo a ka ma mirë, jo jo që çfarë kushtesh keni, po po në mëre se ku ku të punojsh vallahi ka kushte të mira se në Kosovë nuk ka keq. Mm -hmm, po. Kum punu edhe në Kosovë, na qitën prej pune prej Trepçe. Atëherë u gjina qena e qela një lokal, fit apet apet u, u gjinsha familjen e majsha. Po. Mirë dhe prapë se prapë familjarët s'është që s'pas kanë interes ndoshta nga ti, se the që kur po ve atje po ankohen. Po që tash ti s'po ka, që tash janë të punu, do. Mm -hmm. Po i shoh kur shkojnë nëpër lokale kështu me pi naj kafe na. Shoqëria. O ka ka na kjo shoqëria, ka ka ardhur, jo jo keni boll, jo keni kështu, po më Atë lojnë gjithmonë me pagu. Po gjithmonë me ankesa. Qaja po më ma shumë ti po po më nervozon qaja. Atë lojnë gjithmonë me pagu, se më tregove. A beson Zotin kur jo se lejse unë kom punu në akumulator s'kan Trepçë neve na nishin pak atje shkiet, pak po? jo po shumë. Edhe dolim ka. A beson që me 3 marka ja kom nis punës ka. Po po, i kuptoj këto vështirësi që i keni pas në fillim. Tregom diçka tjetër. Kur je këtu, gjithmonë a pagun veç ti? Po, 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 po më vjen keq tani mos me pagu kur ata s'paguajnë veç unë. Ah, okej. Lo, kur, po tani mua mu po më vjen keq se çe. Hajt, e ka rrit mendjen mos për, për një kafe anë e knej qështu. Po pse me rrit mendjen, ti vazhdon jeton njëjtë. Po i, Si në Kosovë, si në Gjermani, nëse je punëtor. Që besa këtu drejt po të kallzoj këtu herë pagun një shoku, herë unë, herë anë, herë knej. Po, po. Se, se, këtu është ndryshe, se në Gjermani është ndryshe, si, jena mësuar na si gjerman, ka tash. Edhe atje tash që shtë do më ja bo. Mirë, mirë. Mirë, zotri, faleminderit.